Bugjeti shtetit dhe bashkit vazhdojnë të akumulojnë dhe të prapan betur bizneseve dhe individve. Në fund të vitit të shkuar, vlera e borgjeve të institucionëve publike arriti në 110 milion euro. Shumicën e tyre ka pu shteti vendor me 55 milion euro dhe ndaj palve të treta. Detyrimet më të mëdhaj ka bashkia ka vaj me 6.8 milion euro, e ndjekur nga tirana me 5.4 milion dhe vora me 4.2 milion euro. Bashkia e vetë me që nuk ka akumuluar borgje është ajo e korqës. Ministrit kanë në total 50 milion e euro borgjë, ku dominojnë ato për ekzekutimin e vendimeve gjysore për largimet e padrita nga puna. Vetëm këzë ka blerën e 26 milion e eurove, dërsa investimet për punë publike të cilat kanë qënë nga ngrena kryesore e bugjetit janë ullur në 6 milion e euro. Detyrimet më shqetsuese janë ato të ujësjelsave, të cilat arritë në 4.7 milion e euro në fund të vitit, nga 2.5 që ishin në muajnë shtator. Detyrimet e prapambedura janë vetëm për faturat të planuar nga shteti, dhe nuk logariten ato të arbitrajeve që ka unë bërë Shqipria. Bashk me to, detyrimet totale të bugjetit pa logaritur bashkit arin në 206 milion euro. Kjo e qonë borgjën publik nga 73.1 në 74.4% të prodhimit komtar në fund të vitit 2021.